Keni kërkuar fjalën për procedurë, zoti Bashi. Zonja Nikola, unë e kuptoj që e mësuar të marrësh komanda dhe urdhra me buton, po kjo nuk është asambleja Partisë Socialiste. As mbledhja oligarkëve, as në një azil në njësi numër 2, ku mund bësh gjërat si çdo ti e si që ke dashur ti. Ky është kuvendi. I dal nga masakra zgjedhore, po ka disa rregulla. Dhe këtu e para punës nuk kishte asnjë drejt çoshte zonja me vjeshën që i kishte para përgatitur regjizori, sepse askush si përmendi emrin, po kuptohet që jeni gjithë me regji qendrore, ju dhe ata që fshihen pas jush, ata hajdutët e tenderave sekret. Dhe është ajo regji qendrore që e mban këmb këtë shtet mafioz, dhe që i ka zënë Grykën dhe Spakut, se për ndryshe gjysma për jush nuk do ishin këtu sot. Gjysma për jush nuk do të ishin këtu, se ku do isha unë do e shikoj e mirti ku do isha. Po gjysma për jush nuk do ishin këtu. Ta tregoj ty unë pastaj se ku do isha unë. Po gjysma për jush nuk do ishin këtu. Tani, zbato procedurën. Të paktën zbato procedurën. Mos u kthe në një hijet Lenka Çukës. Sepse procedura nuk të jep ty të drejtën. Ta kthesh të kuvend në një kotec. Ndonë se ju keni hyrë si të hyrë në një kotec. Se s'keni respekt për votën ju. Por ne nuk kemi hyrë për qëndruar pas hijes së fermës kafshve që ka plakosur shpinë tuaj e familjen tuaj e tani donin ta kthejnë në realitet për gjithë Shqipërinë. Harrojeni këtë. Ndaj qofse nuk do të mbash përgjithsisht ti personalisht përgjegjëse për shkatërimin që nisi me gjithë pasojat të asaj që është themeli i një kuvendi, qoftë përçudnuar si që është ky masakrë zgjedhore, që është e drejta e opozitës për të në fjalën, përmes respektimit rigoroz të procedurës, qoftë nuk je aty thjesht dhe vetëm, si dispatcher i ministrave dhe tati që të ka vënë aty, minimumi bëja të përcinin e zotuar medjave, respekto procedurën. Të drejtën për fjale për procedurë e kërkoj një deputet e opozitës, po ti nuk e sy për opozitën, replika i takonte të vetmit që u përmend me emër që ishte kryetari opozitës. Me gjitha të, duke shpresuar që të kesh reflektimin sa do të vogël të mundshëm, sepse për ndryshe po të them pasojat bin kryesisht mbi ty pavarësisht që unë e kuptoj që e sklavja morale ati që të ka vënë aty. Po mundo të thysh ato vargojnë se je aty tani. Nuk të votuam ne, po prapa aty je. Thelbi dashur qytetar, gjithë tyre manovrave është për shmangur me mendin nga jo që ju thash. Për ndërtuar një burg për mendin tuaj, ku kronikat e medjave që blihen e shiten me parate korrupsionit, edhe të oligarkve, edhe të tendrave, edhe të PPP-ve, dhe që japin, bëjnë apelin në mëgjesën darkë në paradhomën e këti që kam brapa, të raportojnë që ky është lajmi dhe jo varfria juaj, jo halët tuaja, jo mjerimit juaj, sepse për këta, si që tha ajo që foli për para, këto janë teknikalitete. Varfria juaj është çështje teknike. Dhe sa i takon kësaj, juftoj që vend që të mdëgjoni se çfarë mendoj unë për këtë, mendoni ju, se ku ka arritur vendi, kur antarja kabinetit del këtu dhe thot varfria është çështje teknike. Vijojmë në bazë të rregullores debatit, fjala për zotin Arben Ametaj.